Zyra e punësimit edhe për vitin 2024 ka planifikuar të ofroj skema të ndryshme punësimi e trajnimin për të gjithë punëkërkuesit Ferizajas. Drejtori i kësaj agjencie Naim Gashi ka treguar se nga 1 janari ka nisur skema garancia rinore e cila ofron mundësi përgatitje për një punëkërkues që të jeti gatshëm për tregun e punës. Ne duke u bazuar në vitet paraprake kemi bërë planifikimet për këtë vit që do të jenë disa ndryshime nga vitet e tjera, me buxhetin e Këshillit të Evropës, do thotë kemi bërë një ndryshim në ecurinë e punëve, ku nga 1 janari do thotë ka filluar skema e garancisë rinore, që do thotë që një njeri nëse regjistrohet në zyrat e punësimit, brenda 3 muajve ai do të jetë i përgatitur për tregun e punës, qoftë në trajnime, në certifikime, apo edhe në ndërmjetësim në punësim. E gjithashtu në mbështetje të gizit gjerman, këtë vetë do të bëjmë, do të me kupona të bëjmë trajnime në për ato kompani më prestigjioze që janë dhe që kanë çmime ndoshta të larta që ne nuk mund të përballojmë që t'i trajnojmë dhe t'i certifikojmë punë kërkusit në për trajnimet që ata dëshirojnë. Ne kemi bërë një marrëveshje dhe si pilot projekt në 10 të vitit kaluar, do të thotë kemi filluar dhe ka ecur mbar në fushën e IT-s, tani këtë vit do të fillojmë edhe në profesione tjera, në mënyrë që çdo i ri që kërkon punë, fillimisht ne duhet që ta trajnojmë, ta përgatisim për tregun e punës, ta certifikojmë dhe ai të jetë tamam, të thotë një konkurrent në tregun e punës për të marrë një punë dhe pa asnjë problem të fillojë dhe të ketë suksesin në ndërmarrje që mendojnë të marrë punë kërkues përmes zyrës së punësimit. Me realizimin e liberalizimit po flitet për ikjen e të rinjve. Lidhur me këtë, drejtori Gashi ka thënë se kjo do të jetë një mundësi e mirë reflektimi si për të punësuarit, ashtu edhe për punëdhënësit kosovar. Liberalizimin e vizave e kemi pritur shumë vite më parë, është mirë që ka ndodhur liberalizimi vizave dhe të rinjtë tonë mund të shkojnë lirësh, do të thotë pa pengesa në Evropë, të shohin tregun e punës edhe tregun e punës evropian, të shohin se nuk mund të marrin ndonjë punë pa qenë certifikuar dhe pa qenë përgatitur për tregun e punës. Kjo është vetëm një mësim për të rinjët, që edhe një mundësi shumë e mirë që mund të dalin mirë, po dhe të vendosin se ku do të vazhdojnë jetën e tyre apo kontributin e tyre në shtetin e tyre të Kosovës apo në shtetet perëndimore. Unë mendoj se kjo që ka ndodhur është një shumë një çështje e mirë për gjithë edhe për kompanitë, sepse besoj që tani më do të vetëdijsohen edhe punëdhënësit, po edhe punëkërkuesit që të respektojnë ligjin e punës. Ata në perëndim ndoshta mendojnë se marrin pak më shumë pare apo rruga, edhe mirë, po atje me sa diun do të thotë ligji i punës në prato shtete në përpikri dhe të thotë zbatohet. Përderisa në Kosovë ende kemi pasur që ligjin e punës nuk e kanë respektuar sa duhet, prandaj edhe ka pas mungesa edhe në ndoshta në pagesën e pagave të punëkërkuesve mirë, po edhe në çështje tjera si qenë pushimet vjetore, pushimet e ndryshme që ndodhin, që janë të parapara me ligj, kështu që tani e tutje besoj se e ka një mundësi të shojnë si të zbatohet ligji i punës, por nuk ka ndo një ndryshem, nuk, në zyrën e punësimit në Ferizaj, nuk është vrejt ndo një ndryshem pas liberalizimit, me qenë se vitin e kaluar kemi pasur më pak punë kërkues, sepse të gjithë kanë menduar se do të dalin në perëndim dhe të punohen, me që është promovuar liberalizimi. Mirë, po është tani është një çështje e kundërt asaj që ka ndodhur vitin e kaluar dhe nuk ka as shumë të dalë, do të them, nga Kosova për punëkërkuesve.
Zyra e punësimit vetëm në vitin e kaluar ka regjistruar rreth 600 punëkërkues për herë të parë.